Distancimi social është këthyër në krye e këtyre ditve dhe me shumë gjasa do të mbetet me ndë gjatë në memorien tonë kolektive, por jo të gjithë e kanë njësoj të mundur distancimin social, sidomos në ambjendet e përbash këta rrugë, dyqanet të tjerë, Eurostat ka publikuar të dënat për dendësi në popullësis në rajonet të ndryshme të Europës, në Shqipëri me sëtarja flet për 99.6 banor për gjdo kilometrë katror si përfajqe, nëkoj që mesatarja e të 27 vendeve të bashkimit e Europian fletë për 108.8 banor për një si të tilë, krasuar me rajonin ndërkohë ku në analizë meret edhe Serbia, Mali, Zi dhe Macedonia Verjut, shqiptarët duken të jenë ataj që jetojnë mëngusht me njëri tjetrin, por brenda vetë Shqipëris kënër më dryshon ndieshëm nga verju në jugë, qendra është ajo me dëndësin më të lartë të popullësis, Më pas vjen veri u i vendit me diferencë të ndjeshme dhe në fund jugu me vetëm 67 banor për kilometr katror, qendra ndërko numron mesatarisht rrëth 234 banor për kilometr katror, tirana mban pa diskutim rekord me rrëth 538 banor për kilometr katror, qka do të thotë se në kryqitet disancimi social është më i vështirë se në vendet e tjera, më pas ndjek durësi dhe fjeri, Gjerokastra ndërkohë është qyteti që ka mundësit më të larta në Shqipëri për të mbajtur distancimin me vetëm 21 banor për kilometr katror. Tirana është edhe qyteti me më shumë raste në Shqipëri, nërsa Gjerokastra është ndër qytetet që nuk ka ende as një rast të konfirmuar.